Është e pabesueshme, po në kohë rekord, ne jemi në shtëpinë që do ta gëzojnë 4 hetimët nga Kuksi. Është shtëpi brenda në Kukës, është një shtëpi e madhe, dy dhomaj kuzhinë. Ato po vinë tani, ne patëm privilegjin që të vinë pak përpara atyre, sepse si driti me merin, kanë shkuar që t'i marrin në shtëpinë e vjetër, shtëpi i thonëshin sepse ajo vështirë se thuhet shtëpi. Është një nga rastet me fëmijët tim nga më të vështira që kemi pasur deri më sot. Ato nuk kanë pasur kur një streh, nuk kanë pasur kur një shtëpi, nuk kanë pasur ujë në shtëpinë e tyre, nuk kanë pasur ngrohtësi në shtëpinë e tyre, nuk kanë pasur as ushqim dhe as njerëz që t'i përkrahin aty afër në fshatin ku ka qëndruar. Dhe këtu janë mes Kuksit do t'i kenë të gjitha. Atë shpresojmë, ne po i hedhim sy, po e shohim parë se të vinë ato. Edhe pastaj për pak minuta ato do jem bashkë me ne, po kemi mirësinë që ta shohim edhe atyre që kanë dhuruar, është një donator në fakt që ka dhuruar, Zoti ia shpërbleft, në basë ati kanë dalë shumë tjerë, po ai ishte i pari dhe ai e merr shpërblimin e parë, pastaj dhe gjithë ato që kanë pas qëllimin e mirë, edhe ato marrin shpërblimin goxha. Shohim pak dhomat, Fatma. Ai shumë e dhimbshme ka qenë historia e kësaj familje, saqë vërtet shumë njerëz janë afruar për t'i ndihmuar, po ne kemi fatin këtu t'i presim të parët në këtë shtëpi kaq të bukur. Ja, ku që nga i panorame bukur. Kjo shpia që i morëm ne është në Kukës, kur të rriten, të punojnë, me tjerës, të pasurohen, e pse jo ta bëjnë një shpi kështu si me qenë Zvicër, inshallah, Zoti gjithë shqiptarët i begatoft. Duhet me mushi qik ujë që t'ja hedhim makinësa. E dakord t'ja? Po. Je dakord, e? Po t'ja e dakord? Po. Hajde të tërkasim me qik të nëj, kom shik të se. Pysim a ka një qik ujë se nga është nëzhej makina. Hajde e më lidhu një këtu. Këtu duhet kënë ujë, besoj. He? Duhet kënë ujë këtu. Një tu? Ka të fejtë. Besoj që duhet kënë ujë këtu. Hajde, ta provoj, më marri me rovë. Që se s'ka q dhe ti thëjmë, a keni qik ujme në dhënë se në është nëzhej makina shumë. Hajde, kush dhe me thonë? Biri ti i pari. Fort. Biri ti rralit përvojit tjerë, mos i bjenë ma fort ti. Oh, ej, mirë se erdhët! Mashallah. E ju lutem, nuk e di se kemi arë dhe shumë, kemi arë me kërku uj se në ndrof makina shumë. Oh, mashallah. Ku keni ardhë? Ku keni ardhë ju kësu? Hajde, hajde. Mashallah. Si i e i paske, si i e, Zotit i rujt. Faleminderit. Hajde, mami, na prinë shpintate. Hajde. Unë u mata sa zhjallë këtë na prinë shpintate direkt. Faleminderit, shumë, Zotit i rujt. Hajde. Egzoshi. A shpia juj, hamide. Shumë faleminderit, Zot ju rujtë të sot. Që kam të nëzeshat? U knaqët? Shumë farë? Kuja kje shpia jo të ashtë. A të përqenë në shpirë? Mami të akzoni, e Zot ju begatoft, e ke dy dhoma i guzhin, një apsirë që do të shohë është pastaj i jashtë, edhe amin, jemi mundu pak sepse ti e di që shtëpiat në Kukës janë shtrenjtuar shumë, po me përpjekje, me njetin e mirë, ne deshëm që të gëzojmë ty, kushdo që jam mundu, shumë faleminderit, Zoti rujt, sepse dihet nuk ju harroj kur, shumë faleminderit, shumë faleminderit, mos faqi më keq. Mashallah i paske si engjë. Faleminderit shumë. Ne kemi pa në televizor, po shu i paske shumë të mirë. Për Zotin, ato që e kanë ndjek emisionin, gjithë kanë thonë, shalan apo Zotit të mundshëm që edhe ne
të jemi afër kësaj familie, por e vërteta ishte që kishte dalë një donator që në fillim. Pra kishte dalë dikush që mund kështë thonë duj që t'ja jap t'i plej shpi dikujt. Ne umlodhëm me Sidin, bashkë me Fatmen, me Merin, me Stavin dhe thamë, kush është një familie që mund të meritoj? Kush është një familie që mundësisht këtë jetim, për shkak se me ona që porit jetimët ka një specifik, ka një veçanti, ka një hall, ka një breng më të madhe se sa familje e tjera që mund të jenë të varfër, por është babai. Dhe ne vendosëm në një zë që ky donator të blenë të shtëpi për ty edhe për fëmijët e tuaj të mrekullueshëm. Shumë faleminderit, Zot ju urojtë, Zot. Ato si janë munu. Jam i sigurt që tani jeta juaj do kthej 180%. Goja të lumtë. Do ta shohësh edhe vetë se ka njerëz shumë të mirë që kanë shpreh dëshirën të jenë afër familjes juaj. Me i fjalë të mirë, me i lutje, me i ndihmë që ato e shohin të arsyeshme. Dhe do ta shikosh edhe vetë që për krahas shqiptarëve, edhe mbasi ne e blejmë shtëpinë, edhe një pension që do mundohemi që të ta vendosim, po do shohësh edhe njerëzit e mirë të ti kesh afër. Sepse ka shumë njerëz, motër nderuame që duan të bëjnë mirë, por nuk kanë kohën, nuk e din ku, nuk e din se çfarë bëjnë. Dhe neve me emisionin shqiptar për shqiptarët ja kemi mundësuar që ato ta shikojnë vetë me sytë vet, në mënyrë transparente. Siç do ta bëjmë transparente edhe këtë që kemi qenë bashkë, që kemi gëzuar me fëmijët e tuaj edhe që ju e morët i shtëpi të re, i shtëpi të mirë që unë jam i sigurt që nuk e keni pas edhe në ëndër. Jo, valla, sepse është e vështira i shumë lekë sa ka bërë. Është vërtet, është e vërtet se po me ditë për ku kanë ardhur. Do thamë ju ishte din kena po shumë po të thamë ka kene rrugë më të shira që kena bo. Sidomos njëtje djetë, mua betë edhe më kure pyta aty, thash bukuria prallore, se u shifte prej, po të nësa mund t'ishte gadi i mi metra, u duk të liqeni po shkret, tu hapte gjoksi prej oksigeni, arit pasër e tjere, po tha, një ditë s'kisha në e tha. Kishe i me vrap, o një natë nuk i pse e banë, bre që është në caba, lypuj me la sytë, lypuj me la durët, asë një gjansë, nuk ja vlenë. A e pritëshe? Jo, nuk e pritëshe, jo. Jo, më të thënë drejtën, jo, nuk e pritëshe. Se me dënë kush banesa shumë zërshëm, nuk flitit. Së kur e mi thënë diku, i thot, a jenë të rëzi. Po si kështë e imaginu të vazhdoj e jetën atje ku ishe, Hamide? Shtu së ku më lazoti, se të thushë, kisha me bëmë. Tu mu në gjithë ditë isha për gjanë, nuk nëzërshë, se të thushë. Për dru, për ujë, për dru, për ujë edhe... Si e zënë gjumë një nënë që ka 4 fëmijë e tim dhe nuk ka që tia? Kur se zënë? Mëse të shkojsh më rakë dhe ishe i këqyrë prapë. Shka dhe të bëmë. Me qesh tash, kena arë me qesh. E disa shumë njerës të dunë ty dhe fëmijët e tuaj i dunë shumë. Ti eshe bindur për këte. Dhe ti vetëm nuk e qenë e njohur për ato. Ta një që ti u bërë e njohur, jam shumë e bindur që do kesh për krahin e gjithë kujtë që është këtu afër teje. Dhe sidomos atyre që janë largë dhe kanë mundësi ekonomike të të ndihmojnë. Kështu që për këtë ti eshe sigurt, nuk je më vetëm. Ti asë më përpara nuk e qenë vetëm, se ti e shef që Zoti ta bëri të mundur këtë shtëpi të mrekullueshme në muajin e Ramazanit, apo jo? Shumë faleminderit. Pak të njerëz nuk e pas, po Zoti ti ka dëgjuar lutjet. Më qani më atë, si më qani më? Shpirti vogël, si e kishe imaginu shtëpinë kur po vije rrugës ti? Se kisha prit heqë, asë disha kujtë do të shku. Ma do bëjmë i gjirën në përshpi, të ambientohen, ama me në do, e kuptojmë që kina, fillojmë të kuptojmë që kina artë e shpia jo në re. A i ditë që nga ka vra më shumë, me thonë drejtëm, se imaginojshim do të kur bisedonim që ku do u rriqin ato dy vajzë. Kur ne u informum që atje nuk ka ngel as 4 familje, kjo pasaj nga ka bërë që të thojshim nuk diskutohet më. Ti rujtë zoti, pa që njëtë në gjatë, bushur me veprat mira. Me gjithë tjujtë të zëtë, me gjithë tjujtë. Mas provës ju ka ndodhë, mos pafshi kur keqma. Amen, zëtë, goja ju lumët, goja ju lumët. Edhe të lumët të rovështë të gjithë jetën, ju edhe të afrëmi që i keni në zemën e juj. Këni unë në sitëm porim këtu, kurse ju e shifin i dhomët. Sa mirë.
I kësë u fëshë shpia. E bukur, shumë të qenë. Do të zhjetë një kravatë që tani? Po jo, të ta fatë ma shofim dhe dhome tjetër i herë, ma na i na filloj zgjedhje. He? He, mëlla? A ju pëlqen? Shumë falim nërë, zoti urujtë, zoti me. Ka princi vogër dhomën me mamin. Wow! Ti pas ka më të bukur. Shumë faleminderit, zot ju rujt. Shumë faleminderit, zot ju rujt edhe juve, se keni bërë kaq shumë punë për ne. Dhe nuk ju harroj kurrë. Tani, ti qitë më të beqa. Se qasë, këtë qasë? Në të flimë sonde këtu. Në të flimë sonde, përse ku dojnë këtë sonde? Kjo shpia ju e si nuk do flimë këtu sonde. Zoom kravatet apo jo? Vëtëm a bazë e ka vëzjat i pari. Ha, moj Hamide, apo të pëlqen ty i herë? Shumë mirë. Se fëmijëve i pëlqen e i pëlqen. Shumë faleminderit, zot ju urujt. Nuk ju harroj kurr, që çdo se të jetë puna. Shumë faleminderit. Na kujta me lutje. Unë ju tham shumë faleminderit dhe zot ju urujt kudo se janë, zot i madh, se kanë bërë kaq shumë punë për ne dhe nuk ju harroj kurr. Shumë faleminderit edhe për jush. Zot i shalla na bosh. Dhe nuk ju harroj kurr, kudo që jeni. Zoti Mario, prit shumë faleminderit. Ajo, na kujtosh me lutje. Ne edhe edhe donatorët. Nuk po di, kanë pushuar dhe fjalë, nuk dita më e lumtur jetës time është sot nuk mos. Nuk kam menduar më për më mirë nuk kam menduar asnjë ditë. Çdo ditë vishin tu vishë të punë, çdo ditë tu shtu hallet. Po më sot inshallah mos në kanë larguar. Shumë faleminderit. Ne s'kemi shtemi tjetër përveç se takzoni. Shumë faleminderit për jush. Me hajër e me mirësi e me halal e me vetë atë. Me gjithë t'jujtë, zëtë kush i ka. Neve zakonisht për dhërëm shpijat nuk vënojmi se dumë që t'hikim ne që ju të gëzoni. Ju të hidhë një mi divan me i fjallë. Që të gëzoni edhe ta shioni ta mamë. Shumë faleminderit. Faleminderit, kredhve që ka bërë pjesë me bërë shpijtot. Dhe da bërë një vetë, ku më bëjtë. Dhe shumë. Mashallah, zoti t'i ruaj se i ke si engjë i ke. Neve, kur jemi këshu, zakonisht, që si jemi agjërushëm, unë preferoj tortën, kurse tort, si drejti... Tortë me pilaf, është një tortë e veçantë me pilaf. Si preferon pilafin, herë tjetër kur të vim kukës, do vim për vizit, taksirat e kje do t'ja bësh i pilaf si drejtit. Po. Fjall... Unë shmiroshi, jo pilaf për shkatë dërë. Tortën do t'a marit vetë. Takzoni e zot ju begatoft. Ne po ecim e ju shijojnë në shpinën e juaj. Shumë faleminderit. Shumë. Zoti ju. Zoti ju. Na duhet.